Në 2 hektar tokë mund të gjetë gjithçka bio, nga ullinë të vjetër, vreshtat, kumbullat, qershi e pjeshkë. Është ferma eksperimentale që profesore Xhepuka, shkencëtari mbrojtës së bimëve, ka ngritur me pasion në Laknas, në bashkinë e Kamzës, rreth 10 kilometra larg Tiranës. Ngritja e një ferme ka qenë një ëndër të cilën profesor Huka nisi ta bënte realitet në vitin 1996. Nga ai vit nuk ka pushuar së punuari dhe në këtë sipërmarrje ka pasur gjithmonë mbështetjen e familjes së tij. Fillimisht kultivoi bimë arras dhe tashmë aty gjen të gjithë dru frutorët, deri dhe kivi, duke realizuar kështu një fermë komplekse jo për qëllime biznesi, po për qëllime didaktike për studentët e Universitetit Bujqësor të Kamzës. Ferma me florë dhe bimësi të gjithë farëllojshme i jep mundësi çdo studenti që të njohë, mbledh dhe koleksionoj sëmundjet e bimëve deri në diagnostikimin mikroskopik të tyre. Pedagog prej vitesh në Universitetin Bujqësor, profesore Xhepukën e gjim në punë sipër me studentët e tij. Së bashku identifikojnë sëmundjet e drurve frutor të shkaktuar nga parazitë ndryshëm dhe ku në shumë raste profesor Huka nuk ndërhyn për eliminimin e tyre në funksion të mësimdhënies. Janë të shumë studentët që kanë mbrojtur temat e diplomës mbi studimet që kanë kryer në këtë fermë në ndrejtimin e pedagogëve të departamentit, por dhe të degëve të tjera. Të tjerë vazhdojnë të kryejnë praktikën në këtë fermë dhe mbi të gjitha marrin dhe një frymëzim për profesionin e tyre. Jemi në praktikë profesionale, në ndihmojnë shumë këtë praktikë. Pasi ato që ne mësojmë në teori, kur e shikojmë në praktikë janë shumë të nevojshme për ne. Kemi bërë praktika në vende të ndryshme dhe japin shumë rezultate tek ne. Praktikat janë diçka të cilat ne mund t'ju referohemi tamam ashtu siç duhet, të shikojmë tamam sëmundjet ose dëmtues të ndryshëm të cilët mund të ndodhen në fushë, edhe qoftë edhe në parcelat e rrushit ose të bimëve të tjera. Ajo çka ne kemi marrë leksion është diçka shumë e përgjithshme. Prandaj profesorat tanë insistojnë shumë që ne të shikojmë anët praktike. Tani bëjmë pjesën speciale që do të thotë merremi me kultura të ndryshme për sëmundje dhe dëmtues. Për profesor Hukën, ferma që posedon është një qendër kërkimi në vazhdim, ndaj prej një viti në mjediset e saj ka ndërtuar dhe një kantin për prodhimin e verës. E para punës shikohet pastërtia, ngjyra. Në diellin e drejtë tillë, ashtu që kjo ka të përsosur, e dytë shikohet trupa, korpo. Nëse ka lakrime, ka lot, shikoj si ka kjo, si rrjedhi, e ton dhe shikon pasaj, shikoj si bie, kjo të do thot që ka densitet, është verë e mirë. Me dhe se vreshtaria dhe vetaria për me në zhvillim të vrullë shumë Shqipëri. Ajo që nuk bëjmë në pjesë, me sa kam parë, është që nuk investojmë shumë tek specialistë. Si një ndër ekspertët në fushën e bujqësisë, profesor Huka jep dhe opinionin e tij për zhvillimin e këtij sektori në 20 vitet e fundit. Doj se këto 20 vjet nuk janë vite tipike ku fshatarët fermerët janë shumë të dhënë pas bujqësisë. Bujqësia shqiptare ka shumë nevojë për dy aspekte, për kooperimin një edhe për kualifikimin e fermerëve. Janë dy shtyllat kryesore të cilat përcaktojnë fatin e bujqësisë. Në qoftë se fermeri nuk është i kualifikuar, por i e pyet këdo, se ka haberi, ne ekstensionin e kemi akoma në faza të dobta. Përderisa BE-ja sot ka filozofinë e plinit, që thotë mbill pak dhe shërbe mirë, unë kam patur bindje dhe të bazuar edhe në përvojën botërore edhe në literaturë që dhe një fermë e vegjel e vogël është shumë eficiente nga pikpamja ekonomike. Dhe është një vend i pashtetshëm punësimi. Por sigurisht një fermer i pakualifikuar nuk di nga t'ja filloj dhe ka më të letë në lojtë e klubi, i birë. Është një problemet më të mla. Bujqësia shqiptare sot nuk ka pse normalisht të shkarkoj pa fund masa njerëzit në qytet për të përfituar në 24 orë në shansë.